Rikthehen në burg tre të akuzuarit kryesor për tragjedinë e Gërdecit, Ylli Pinari, Mihal Delijorgji dhe Dritan Minxolli. Rreth orës 19:00 tre të pandehurit mbërritën njëkohësisht në drejtorinë e policisë së kryeqytetit, duke zgjedhur në këtë mënyrë të vetdorëzohen pas dënimeve me burg, të dhëna për ta një ditë më parë nga gjykata e apelit. Pinari, Minxolli dhe Delijorgji zgjodhën të vinin me një makinë foristrad, ndërsa që të tre ishin të veshur sportiv. E me vete kishin dhe çanta ndoshta me rropa e sende të tjera për të kaluar kohën në qeli. Teksa hynin në drejtorinë e policisë, Pinari kërkoi të pasqyrojë e vërteta, ndërsa Minxolli u shpreh dakord me vendimin e gjykatës. Vazhdoni realitet, vetëm realitetin. Më e mira. Respektoni. Po. Respektoj vetëm vendimin e gjykatës edhe shtetin ligjor. Mihal Delijorgji u shmang kamerave teksa nxitohej të futej në dhomat e paraburgimit. Më herët rreth orës 16:00, prokuroria dorëzoi në drejtorinë e policisë së Tiranës urdhër ekzekutimet për 15 të pandehurit, të cilët duhej të vuajnë dënimet. Në listën e prokurorisë dënimet e mbetura variojnë nga 3 muaj e 7 ditë për Mihal Delijorgjin, në 5 vjet e 7 muaj për Dritan Minxollin. Në listë ka dhe persona të tjerë që nuk dihet se ku janë, si rasti i shushtaraku të lartë Luan Hoxha, i cili pritet të shpallet në kërkim ndërkombëtar.